Jeta e të lumit Alano i Rupes, pjesa e katërt. Lexojmë librin e ilustruar Jeta e të lumit Alano i Rupes, pjesa e katërt. Një shenjt francez i cili ka përhapur devocionin e Rruzares, së Vellazerisë Rruzares, dhe ka shkruar disa vepra, të cilat po i përkthejmë në Shqip. Nuk janë vetëm teoria ato që ai ka shkruar, por janë mësime që ai ka marrë nga vetë Zoja Bekuar, nëna e Jezu Krishtit, që i është shfaqur në disa vizione të mrekullueshme. Librat e tjerë të lumit Alano dhe informacionet e mëtejshme i gjeni në sitin www.beatoalano.it/al. Vion nga pjesa e tretë. E 13-ta është mbretëresha e dashurisë që mban në duar një zemër. E 14-ta është mbretëresha e pendimit që mban balsamin e virtyteve. E 15-ta është mbretëresha e fesë që mban diademën dhe qelsat e njohjes së shenjtë të Zotit. Këto dhe shumë vizionet e tjera të shumta dhe eksperienca mistike ju treguan një nga zoja këngëtarit më të madh të kurorës së Rruzares, të lumit Alano i Rupes. Vizioni i Vellazerisë Rruzares. Zoja e Rruzares më tregoi në vizion origjinën e Vellazerisë Rruzares. Pashën Dominikun, 2 vjet pas vizionit të lavdishëm të Tolozës në Francë, që i binte kryqet tërthor tokave të Spanjës, pak para se të linte urdhri i shenjtë i predikuesve. Ndodhi që jo larg nga Shën Jakobi i Kompostelës, ai dhe shoku i tij i pelegrinazhit Fra Bernardi ranë në duart e piratëve. Dhe pasi grabitën të dy dhe i torturuan, dërguan te rremat. Ata duruan me shumë kurajo çdo gjë, pa pushuar asnjëherë ditë e natë se thëni lavdet e zakonshme të Zotit. Kishin kaluar tashmë 3 muaj, kur ja, erdi një natë e frikshme. Vërshuan errat dhe u lëshuan me fuqi mbi det. Shpërtheu një stuhje të mërshme. Vetëtinin vetëtimet, gjëmonin qiejt. Thellësitë e detit ishin tronditur, dhe çfarëdo gjëje që bënin armiqt me porteka, rrema dhe çdo përpjekje tjetër, nuk arrinin dot asnjë rezultat. Dhe në fund të dëshpëruar, çan fatin e hidhur. Një natë tjetër, pas natës së stuhive, ishte nata që paraprinte festën e Zojës Nunciat, dhe Shën Dominiku përpiqej që t'i nxiste të kërkonin ndihmën e Zotit, shpëtimin e Jezusit dhe ndihmën e Marisë. Por ata nuk deshën ta dëgjonin. Përkundra si e rahën, derisa një dalg shumë e madhe, theu direku në anijes dhe të gjithë piratët ranë në ujë, përveç Shën Domenico dhe Fra Bernardit që mbetën për mrekulli mbi mbeturinat e anijes. Shenjtja Marie ju shfaq Shën Dominikut duke i thënë: Dominik, për lutjen tënde për shpëtimin e këtyre të dëshpëruarve, ofroj atyre zgjedhjen: ose të vdesin të dëshpëruar përjetësisht, ose të pranojnë Rruzaren time dhe të bëjnë një jetë të drejtë, duke filluar bashkë me ty, që do të jesh themeluesi,
një vëllazëri, që do t'i titullohet Jezusi dhe Maris. Nëse të të shpëruarit, do të pranojnë, bëj shenjën e kryqit mbi det dhe stohia do të qetësohet. Unë do të pajtoj birin tim me ta. Për ndryshe, vetëm ti dhe vëllai yt do të përparoni mbi ujra. Dhe do të dilni nga deti, ndërsa të tjerët do të gëlltiten nga ferri. Thuaj atyre me siguri këto që po të them. Atëhere, Shën Domeniku u tha atyre e fjalet pikërisht siç ja kishte dorëzuar Zoja, dhe qetësoi stuhin vetëm me një shenjë kryqi dhe me disa fjalë. Dhe ja që unanimisht përgjurues than që do të kishin ndjekur urdhrat e shenjtjes Mari. Ata premtuan që do të kishin braktisur jetën e tyre të kaluar, prot mizuri dhe krime të shëmtuara, dhe donin të përshkonin udhën në shpëtimit. Morën nga dora e liruesit të tyre Rruzaren, e morën në dorë dhe u bashkuan të gjithë së bashku në Vellazerinë e re, që kishte flamurin e Jezusit dhe të Maris dhe titullin e Rruzares. I shikoje të kërkonin falje dhe ndim, thellësisht të përulur me slotësh, dhe të mbuluar me veshit e shkatruara, që afroashin të këmbët e Shën Domenikut, nërsa i inzirte jasht nga uj. Dhe ja që papritur të gjithë patën vizionin e një skenari qjellor. Virgjera Mari, nëna hyjit, që ndronë të bitë gjithë, e shkëllqyre me një dritë flakruese, dhe u tha njerëzve të shastisur nga mrekullia. O njerëz me fatë në këtë fatkesi, kështu, unë do të shpëtoj të gjithë ata që do të mirë presë në flamurin e Rruzares sime. Dhe, duke parë drejt qiellit, u zhduk. Në të njëjtin moment, ata u zgjuan nga ekstaza dhe pa një copë plazhi që qëndronte në mes të detit, dhe e ankoruar aty ishte ania e tyre, dhe ata ishin mbi të. Ishin të mahnitur nga fakti që përpara jo ishte shkatruar nga ujrat, e coptuar, e shqyer, e tmerrshme. Tani në çdo pjesë ishte e paprekur, e plot dhe e pikur. Ata qëndronin të mrekulluar, të habitur dhe të heshtur në atë pikë, si në një portë, duke vështruar qiellin dhe detin për rreth tyre, dhe ja që një dalgë lehtë, duke përkundur ëmbëlsisht anijen, e ngriti përsëri dhe e bëri të notojë. Atëherë ati, Shën Domeniku, tha: ja, shenjtja Marie ndihmës na ka dhënë përsëri bagazhet, madhrat dhe çdo gjë tjetër që ju hodhët nga ania gjatë përmbytjes. Atëhere, rreth e rrotull, larg në errësirë, u ngritën ca ulërime dhe ankime të demonëve. Të mjerët, thërrisnin. Të mjerët ne, ky Domeniku na shkatron dhe gjithmonë na torturon. A ne të mjerët, na vjedh plaçkën ton, liron sklevërit, vë të burgosrit tan në mes të të liruarve të ti, dhe a, ne, na lidh me zëngjirë me Rruzaren e ti, na fshikullon me këtë kamgjikon e ti prej litari, na vendos në burg në mes të burgosrëve, dhe na syrgjënos të lidhur me zëngjirë në fund të ferrit. Të mjerët ne. Duaj, miratimi i Vellazerisë së Rruzares. Nga 1470 deri në 1475 fillova të mbledh frytet e para të mundimeve të mia.
Më 15 maj 1470, më këmë si përgjithshëm i kongregacionit të Hollandës, a Giovanni Excuria, pranoi kërkesën time të miratimit të Vellazerisë së Duajt, që unë kisha themeluar në 1464, në të njëjtin vit në të cilin pata shfaqjet e zojës së Rruzares. Në 1475, mora pjesë në Lille, në këshillin e kongregacionit të Hollandës, dhe me atë rast vizitova Vellazerinë e Rruzares në Duaj, ku për 8 ditë u predikova antarëve të Vellazerisë mbi bashkimin shpirtëror të të regjistruarve në Vellazeri dhe mbi nevojën e regjistrimit në një regjistër të çfarëdo Vellazerie për të marrë pjesë në mëritat e tërë Vellazerisë Rruzares. Regjistri i Vellazerisë në fakt është si libri jetës. Recitimi i përditshëm i Rruzares nga të regjistruarit në Vellazeri i fut në një rrjet të fuqishëm solidariteti shpirtëror, duke qenë lutjet e tyre të bashkuara nga vetë shenjtja Mari. Falja që unë predikoja ishte shumë e madhe, 10.000 vjet, si edhe mbrojtja e shenjtjes virgjër, jo vetëm nga mëkatet vdekjeprurëse, por edhe nga rufeja, bubulima, banditët, hajdutët, vrasësit, të gjithë armiqtë e ferit. Dhe gjithë kjo, pa shpenzuar asgjë. Vellazëria, për statut të Marisë, e ka patur gjithmonë të ndaluar mbledhjen e parave. Është komplet falas. Vellazëria që e për mua si një frymë jetësore, një gëzim i thellë, e ndjeja si në shtëpinë time, dhe ishte për mua koha e një gëzimi të brendshëm të madh. Edhe në vazhdim, kur mundesha, kthehesha përsëri tek ajo dhe më pëlqente shumë të tregoja, bashkë me vizionet e mëdha të zojës së Rruzares, edhe për mrekullitë që bënte Rruzaria nëpërmjet shembujve të disa njerëzve që me anë të Rruzares fitonin mbi errësirën e jetës dhe dilnin në dritë. Rostock, doktoratura dhe mosimdhënia. Në vitin akademik 1470-1471, në Rostock, unë përfundova vitin e doktoraturës në teologji dhe në 4 shtator 1471 u bëra doktor dhe mjeshtër në teologji, duke komentuar librat e gjykimeve të Pjetër Lombardit dhe duke diskutuar tezën mbi dinjitetin e përshëndetjes angjëllore, domethënë të lutjes të falim i Mari, me titull Principium super tercum sententiarum. Në Rostock lidha miqësi me qertozën e Mariene, në veçanti me qertozinë Jacques Cartot dhe Jean Spanet, të cilve u kisha dorëzuar disa nga shkrimet e mia mbi Rruzaren, që ata i publikuan pas ikjesime nga kjo botë. Muajt e fundit të jetës. Qershor 1475, takimin e du në turnaj me i peshvin Feriko dhe dorëzimi i apologjis së Rruzares. Në fund të qershorit të vitit 1475, pasi u predikova ushtrimet vëlezërve të Vellazerisë së Duajt, shkova në turnaj, jo larg nga Duaj, për të takuar i peshvin Feriko dhe për t'i dorëzuar apologjin e Rruzares. Si justifikim për kritika që i peshvi më kishte bërë. Në udhën e provanisë hyjnore, ai që më dukej si një sulm i padrejt ndaj mirësisë së veprës që po çoja përpara për vitesh, ishte bërë rruga për t'i bërë të njohur botës mendimin tim. Apologjia Rruzares ka qenë i vetmi libër i publikuar nga unë. Pjesa tjetër e veprave është publikuar pas vdekjes sime. Nga miqtë e mi qertozin dhe domenikan, që kanë marrë letër kombimet e mia të shumta dhe i kanë shtypur. Me njëherë pas i shkova te i peshve i Feriko, vizitova miqtë e mi qertozin të Herines dhe në veçanti e prorin e tyre, Lorenzo Mursekele. Para se të filloja vitin e ri shkollor në Rostock, ndalova pastaj për ca kohë në Gand,
duke vazhduar pastaj deri në kuvendin dominikan të zvole. Zvole, 15 gusht 1475, drejt fundit. Me 15 gusht 1475, pas tërheqës në Vellazerinë e Duajt, dhe dorëzimit të abologjisë I peshëvit Ferriko, shkova në kuvendin dominikan të Zvole për të pushuar pak, para se të filloja vitin universitar në Rostock. Por, misioni im bitok kishte mbaruar. Në festën e ngjitjes në qiell të shenjtës Mari, u sëmura papritur, dhe Zoja më paralajmëroi vdekjen time, dhe më tregoi në vizion ngjitjen e saj të lavdishme në qiell. Vizioni I ngjitjes në qiell të Maris dhe të fillimit të perandorisë së saj të mëshirës. Ditën e festës së së lumes virgjërës Mari ngjitur në qiell, pasi mora sakramentin qiellor, papritur ndjeva që po përshkoja qiellin dhe admirova ngjitjen e mrekullueshme të virgjërës Mari, e cila hidhej me gatishmëri të mrekullueshme në krahët e birit dhe dhëndrit Jezu Krisht, në praninë e kishës triumfuese. Dhe shpërthyen gëzimet e qiellit, ndërsa radhët qiellore e takonin dhe duke përkulur gjunjët me një harmoni të papërshkruashme melodike, brohorisnin me të falim I Mari, që shoqëron të triumfin qiellor me nderimit të thellë, hares dhe madhështisë së gjithë qiellit. Nuk shihe as një krijesë qiellore pa psalter Rruzaren muzikore, dhe dëgjohej vetëm moshëtima e të falim I Mari në një melodi të ëmbël dhe të magjishme. Shën Mikeli Kryengjëll drejtonte si muzikant dhe për rreth tij ishin 150 koncertistë. Ajo këngë dukej pikërisht sikur ngrinte lart zemrat. Nga viri u dalova një humner të një thellësie të pafundme, nga e cila ngrihej zjarr dhe tymizi, që sillte shkritim në botë. Dhe dëgjova atëherë zërin e një shqiponje që fluturonte dhe bërtiste. Mirë, mirë bota që do të digjet e gjitha. Pash pastaj turma të panumër të demonësh, që me tre kamxhik bënin të rrugullisej në humnerën e ferrit të frikshëm me 150 furra, po thuaj gjithë botën, me storturash të pafundme të çdo tipi. Atëherë mbreti Jezus, pasi bëri të ngjitej mbretëresha e qiellit mbi korret e ëngjëve, I tha kështu: Nëna ime, nuse virgjër dhe mbretëresh, është momenti t'i prezantojmë trinisë së shenjtë meritat e tua, sepse I ke ardhur në ndihmë botës. Do të marrësh në zotrim, në fakt, mbretërit qiellore. U shfaqën pastaj 15 mbretëresha madhështore dhe për rreth secilës qëndronin shoqëruesit e veta. Maria u vendos perandoreshe 3 perandorive të përjetshme në qiell dhe mbretëreshe 15 mbretërive dhe po krijonte me lumturi perandorinë e saj të mëshirës. Kur ja, po qoheshin peshë me tërbim nga ana e kundërt, tre perandori të tjera, të ardhura nga bota e njeriut, bota e rënë dhe pushtuar e Zotit, dhe dukeshin sikur ngriheshin kundër mbretërive të reja të mëshirës së Zotit dhe të nënës së hyjit. Prandaj, tre mbretëreshët e kësaj perandoreshe, fuqia, drejtësia dhe e vërteta, të mbledhura thanë:
zotëruas jam mëshirë, vetëm do të drejtoj çdo gjë? Po lëshuam pe, do të vdesim. Po u shkatrua ligji, do të pushoj fuqia dhe drejtësia e Zotit mbi të këqit, si edhe gjykimi i vërtet, i Zotit për dënimin e të këqimve. A duam pra ta luftojmë? Ky propozim u pëlqye shumë nga gjithë, por ato ranë në këmbët e Marisë dhe nga qielli u bë një shpallje. Kushdo në psalterin e Rruzarin e Krishtit dhe të Marisë do të shërbej bisnikërisht atyre me 15 mbretërit, nuk do t'i nështrohet pendërisë së tre mbretëreshëve të tjera, tashmë të mundura, por do të shijoj lumturinë e plot në mbretërinë ekskluzive të Marisë. Këtyre gjërave trenia shenjë të shtonte, kështu qoftë dhe kështu ndodhë në përjetësi. Të gjithë shenjë të rishpallnin me zëtë lartë. U bëft kështu, ndodhë kështu. Amen. Amen. Për ndëresha e rënë, shtoj. Sigurisht o treherë lumja mari. Për ndëreshe denë, Bërtëria jote do të jetë shumë e vogël, e jona shumë e madhe. Pasi një pjesë shumë e vogël do të përkullet në flamurin e të lutërit, të mbajturit dhe të përhapurit të Rruzares. E ngusht në fakt është udha të që të qonë në qiell dhe pak do të hynë me anë të saj. Pjesa më e madhe rënkon, është sklavëruar dhe pastrohet në zgjedhën tonë, dhe ky pastrim është i pareshtur. Pas 20 ditë smundje, u shuajta, me emrin e Marisë në gojë, më 8 shtator 1475, në moshën 47 vjeçare. Shenjtja Mari më qëndroi pranë në kalimin nga kjo jetë, duke më mbajtur për dore, ndërsa shtrëngoja kurorën e Rruzares. U varrosa në kishën e dominikanëve në Zvole, ngjitur me kuvendin në të cilin vdiqa. Poshtë dyshemesë së kishës, që sot nuk është më e kushtuar, është akoma i pahapur varri im. Një ditë, kjo kishë do të bëhë shenjtërori a parë kushtuar mua. Çfarë do gjëje që do t'i kërkoni Marisë në Rruzarin dhe në Vellazerinë e saj, ajo do t'ua jap. I lumi Alano i Rupes. Ky ishte fundi i librit Jeta e Te Lumit Alano i Rupes. Për më tepër, konsultoni sitin www.beatoalano.it/al. Gjeni gjithçka mbi Rruzarin, mbi Vellazerinë e Rruzares, mbi Te Lumin Alano dhe librat e tij të përkthyer në shqip, që mund të shkarkohen krejt falas për lexim personal. Gjeni këto libër që lexuam në YouTube, edhe gjithashtu librat e tjerë, ndër të cilët edhe librin që përmendëm më përpara, Apologjia e Rruzares. Faleminderit.